A sheh njerëz ende në Kosovë sot që kanë një lloj dashnije për kohën e Titos? Po nashta janë do të më shumë që hala dhe me thonë kanë, shumë, nashta kanë menue që kur na nuk mujna me mujtë Serbinë, ka pas edhe arsye, kanë thonë çfarë arsenali, çfarë fuqie Serbia, qysh me ja nis me luftu, kanë menu që hum s'po dolëm. Nashta ka, po besoj që edhe shqiptarët vetëdijesohen me kohën. Nashta qërën luftë, Të them para luftës, kohën e para luftës, se regjimi ka qenë që po e dëgjove kena mujt me qenë. Po e dëgjove dikon duke thënë se Tito ka qenë i mirë. Allah, sikur të them kjo punë? Sikur më mangul thik në zemër është. Po të tregoj drejt. Se vetëm se më fol për Tito, folëm për vëlla tash për dëshmorët e për familjen të Ademit e ka për vëlla familjen kombëtare zhvillu bre. U heq më se dash, hashëm të paç. Ka luftu, ka marrë pjesë në luftë. Ka për qatë familje, familjen e tinja, fëmin, brezin, se që, qaja forë, nesër më ka nevoja të mbrojnë apet Kosovën. Mere farën e pastër, po. Të që kjo adin pak, adin u mbrend, ti mirë bëhet, për që venën për pora. Po ty zhvillu njerëz kombëtar, ty zhvillu familjet e dëshmorët, ty zhvillu ata që kanë luftu hakikat, se që kjo forë na ka pru dhe qëtu, e qatë forë nuk, pa me lanë është.